thonë Rasulullah alejhi selam, dunjaja është për katër njerëz. Njeri të cilit i ka dhënë Allahu azza wa jall dije edhe pasuri, edhe i mëson njerëzit edhe ju jep njerëzve për hir të Allahut. Ky është i pari. I dyti, njeri të cilit i ka dhënë Allahu azza wa jall dije, po nuk i ka dhënë Allahu azza wa jall pasuri. Ka thonë Muhammedi alejhi selam, e ky njeri thot vetë me veti, sikur të kisha pas pasuri, kisha dhanë sikur filani. Domethonë, ky dijen e vet e shpërndan, po pasuri s'ka, thot, sikur të kisha pas pasuri, kisha dhanë sikur filani. E këta dy në shpërblim janë bashkë, janë njëjtë, për shkak të kujna, për shkak nijetit tina që e ka pas. Sikur të kisha pas pasuri, kisha dhanë. E shef pozita e nijetit? I treti, njeri të cilit Allahu Azza wa Jall nuk i ka dhonë dije, po i ka dhonë pasuri. E ky është shumë koprac. Edhe i përdor pasurinë e tina veç në harame. E shef kur i mungon dija. Shembulli i tina është që ky. Edhe njeri i cili nuk ka pasuri, as nuk ka dije, po vetë me vete thot sikur të kisha pas pasuri, isha ba sikur filani, ja kisha bo bash qysh p'ja ban ai. Isha shku bash aty ku po shkon ai. Bash qatë pije kisha pi, bash me qata njerëz kisha nejt. E këta dy, në shpërblimin e tyne, të harameve tyne janë njëjtë. Ky ka pas pasuri, e ka ba haramet, ky s'ka pas mundësi as haramet me i ba, veçse ka thonë vetë me vete, ah, sikur të kisha pas, isha ba sikur ky. Domethonë, zgjidhe te cili grup po don me kanë. Nëse Allahu Azza wa Jall nuk të ka dhonë pasuri, atëherë gjoje dikan, kan do me bo shembull, thuj, isha ba sikur filani, Sikur të kisha pas pasuri. S'ka dhënë Allahu shumë dije, thuj, me pa pas dije, isha munu, m'ja bo qysh p'ja ban, ai, dikush prej njerëzve që i ka dhënë Allahu dije. E gjithmonë munohu me pastru nijetin tan, se dije që shpërblimi yt është në bazë nijetit tan.